Mirdita, dua të ndaj sot me ju dhe me publikun disa çështje që kemi diskutuar në mbledhjen e sot me të këshillit ministrave që lidhen me fushën e përgjegjësisë së Ministrisë Brendshme, ku Ministria e Brendshme në fakt ishte edhe propozuese, ka të bëjë me një qasje dhe një përgjegjësi që Ministria e Brendshme ka për trajtimin e duhur financiar të punojësve të policisë shtetit dhe të gardës republikës. Sot bëhet fjalë për disa ndërhyrje që kanë të bëjnë me përkujdesjen ndaj punojësve të gardës republikës, sikurse e kishim bërë më parë për punojësit e policisë shtetit dhe antarët e forcave të armatosura. Me vendimin e sotëm qeverisë për të gjithë punojësit e gardës republikës, të cilët për shkak të detyrës detyrohen që të jetojnë në një qytet tjetër, atëhere është domosdoshme që ne të sigurojmë mbulimin e qeras për të gjithë këta punojës të shtetit, të cilët e kryen këtë zhvendosje bashkë me familjen e tyre për shkak të detyrës. Dhe po ashtu është rasti sot që të ndaj me ju dhe vijimin e një vendimarje tjetër që kemi bërë në Këshillin e Ministrave, dhe që ka të bëjë me trajtimin me kredi me interes zero të punojësve të policisë së shtetit. Dua të informoj dhe të garantoj çdo punojës policisë së shtetit i cili ka krijuar një familje të re, është brenda moshës deri në 40 vjeç, që pas pak ditësh, për shkak se do duhet të ngrihet dhe formati i aplikimit brenda sistemit e-Albania, maksimumi deri në datën 15 shtator, do të jetë gati dhe më njëherë të aplikojnë të gjithë punojësit e policisë shtetit, të cilat plotësojnë pra këto kritere, të cilat lidhen me moshën, lidhen me mospasjen e një banese tjetër në pronësi tyre dhe kritere tjera, dhe për të garantuar, dhe duhet ta them shumë qartë sot, ne kemi evidentuar janë rreth 900 punojës policisë shtetit, cilët kanë problematika me strehimin. Synimi ynë është që brenda 4 muajve të mbetur të vitit 2023 të trajtojmë 100 familjet e para të punojësve të policisë me banesa, gjatë vitit 2024 të trajtojmë 300 familjet të tjera, dhe shpresoj po ashtu që gjatë vitit 2025 të përmbyllet e gjithë kjo fash prej 900 familjesh punojësish policie, të cilët kanë nevojë të zgjidhet një prej halleve tyre më madhore si kurse strehimi. E kam thënë prej ditës timet parë në kryet Ministrisë Brëndshme që një prej objektive kryesore të Ministrit Brëndshme është trajtimi i duhur dhe dinjitos financiar i punojësve të policisë shtetit, të gardës republikës dhe si antar i kësaj qeverie edhe i çdo ushtaraku të forcave të armatosura. Kështu që ne do të vazhdojmë të ta kemi këtë si një prej objektivave tona themelore, dhe besoj që për para festave të fund vitit do të kem mundësin që të vizitoj disa prej punojësve të policisë shtetit në banesat e tyre të reja. Zoti Balla, e sinon ekonomi televizioni ABC, kam dy pyetje për ju bëjt parën. Pas ngjarjeve të bujshme, po edhe, po themi, problematike të verës, a mund garantoni ju sot publikun shqiptar, qytetar shqiptar, se çdo fije e krimit në policinë e shtetit është prerë tashmë? Procesi i vetë pastrimit në policinë e shtetit sa po ka filluar. Dhe si i tillë, unë nuk jam këtu që brenda 40 ditëve, se fjala 40 ditë në traditën shqiptare ka shumë kuptime, të them se unë ja kam arritur qëllimit ta pastroj plotësisht. Por kam thënë që
po punoj çdo ditë në bashkëveprim me të gjitha strukturat e tjera lisbatuese. Kam vendosur dhe kam marrë garancitë e gjitha institucioneve që këtë proces vetë pastrimi ta kryejmë në një kohë sa më të shkurtër, por mos harroni që ky është një proces i vazhdueshëm. Por punojës policie, të cilët tradhtojnë nga brenda strukturës policisë, aksionet e policisë do të jenë në zhdukje të vazhdueshme. Fiet që lidhin nga brenda policisë shtetit, punojnë saktuar policisë shtetit me organizatat kriminale apo me tradhtimin e aksionet policisë do të vazhdojnë të priten ditë pas dite. Është vërtet që në Shqipëri është trashëguar dhe brenda policisë shtetit është trashëguar një smundje, një kancer i cili ka çuar edhe në humbjen e jetëve punojësve të policisë. Se me që përmendët gushtin, besoj që të gjithë e mbajmë mend 7 gushtin e vitit 2009, kur punojësit e policisë shtetit u çuan një aksion dhe që sot janë kemi 4 dëshmorë në policinë shtetit për shkaqe të rrjedhjes informacioni. Dhe prandaj ky është një përpjekje e cila duhet intensifikohet dhe e vërteta është që vetë pastrimi në policinë e shtetit po jep rezultate. Gjatë muajit gusht kemi pasur 3 punonjës policie të arrestuar për shkak të hetimeve të kryer nga agjencia mbikëqyrjes policore dhe ndërkohë që duat ju informoj dhe t'ju garantoj që kemi plot hetime tjera në proces dhe natyrshëm edhe për disa shqetësime që janë ngritur në publik ku çdo lloj forme dhe çdo lloj aksesi i një punonjësi policie në rrjetet caktuara ose në komunikime të caktuara me element kriminal është pjesë e thyerjes së rënd të kodit etik pa hyrë këtu në çështjet e tjera që parashikon kodi penal. Po mjafton, dhe unë kam thënë shumë qartë, që kodi etik, edhe pse ishte aty prej shumë vitesh, kishte po kaq shumë vite që nuk zbatohej si duhet. Sot kodin etik e keni në të gjitha komisariatet, në dyert dhe në hyrjet e çdo drejtoria apo komisariati. Dhe kam bërë shumë qartë që nuk do të tolerohet asnjë punonjës i policisë shtetit për çdo pikë të atij kodi. Dhe në fakt gjatë muajit korrik kemi pasur një rast kur një prej pikave të kodit etik është thyer dhe ai punonjës i policisë shtetit nuk është më pjesë e organizatës së policisë shtetit. Pyetja dytë lidhet me sistemin Teams. A është ai funksional në çdo pikë tonën kufitare apo përdoret sistemi Teams në çdo pikë kufitare dhe amerikanët kanë ardhur zyrtarisht tek ju për t'ju thënë se ishin shqetësuar se kanë rritur dhënat e sistemit Teams. Kryeministri na u zotua që asnjë dhënë nuk është keq përdorur dhe nuk ka pasur asnjë problem aty, por ndërkohë AMP-ja ka bërë kallëzim në prokurori. Në qoftë se fakti nuk ka ndodhur siç kryeministri doli në konkluzion, pse ka shkuar në prokurori çështja? Ju faleminderit. Tani ju bëni dhe pyetjet, jepni dhe përgjigjet. Dhe unë mendoj që unë jam këtu për të përgjigjur pyetjeve. E para është shumë e qartë që në media gjithmonë edhe dyshimet bëhen faktet kryera. E vërteta është krejtësisht ndryshe. Pra, Shqipëria është sulmuar nga një sulm kibernetik në verë në vitit 2022 dhe nga i moment natyrshëm që të gjitha institucionet po marrin masat për të rritur digat mbrojtse nga çdo lloj forme e sulmeve kibernetike, nuk kemi i vetmi vend. Unë nuk di të ketë një vend sot në botën që jetojmë, të cilit i cilit mos ketë qenë ose mos është pothuajse çdo ditë nën sulme të caktuara kibernetike. Fjala bie Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo kanë
azjesuar një prej, do ta quaj un bandave hakerave më të mëdhenj sot që njihte Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, e vërteta është që ky është një betejë. Nuk ekziston asnjë prej atyre shqetësimeve që Gjoja ka pasur rrëdhje të dhënave nga sistemi TIMS, edhe pretendimet që janë ngritur në fund muajit korrik apo në fillim të muajit gusht. E vërteta është që ndërsa një ekip i ri brenda drejtorisë përgjithshme të policisë nga qershori ka marrë përsipër një ndryshim tërësor të mënyrës administrimit në aspektin teknik dhe në aspektin e sigurisë, natyrshëm që ndodh që ata që janë larguar mund të kenë kritika, mund të kenë dhënë kesa, mund ngrenë dhe dyshime për punën që bëjnë ata që kanë marrë përsipër këtë detyrë. Por duhet garantojë çdo qytetar të Republikës Shqipërisë se asnjë e dhën nga TIMSI nuk ka rrëdhur dhe nuk ka pasur asnjë problematik. Lidhur me atë që ju thoni për kallëzim, nuk është vërtet që ka një kallëzim, por unë kam kërkuar që të dhënat që ka disponuar Agjencia Mbikëqyrjes Policore të vlerësohen dhe nga ana e prokurorisë, nëse ka ndonjë element, dhe kjo është një standard i ri që do të jetë dhe do të vendoset në të gjitha strukturat e varësisë ku unë kam nderin të drejtoj, që në të gjitha rastet, edhe kur nuk ka një bindje që ka element veprës penale, përsëri kjo t'i vjet prokurorisë për t'u vlerësuar, sepse kujtoj që edhe unë jam informuar, sikurse është informuar edhe Prokuroria Speciale Antikorrupsion nga punonjës të caktuar, cilët nuk ishin identifikuar, të cilët kishin ngritur shqetësim dhe mendoj që ky standard i ri që po vendoset do të respektohet çdo ditë dhe do të konsolidohet si një standard i ri në Ministrinë e Brendshme dhe në strukturat e varësisë vet. Ne bëjmë gjithmonë, duam garantojmë gjithmonë që në të gjitha pikat kufitare të mos ketë asnjë problematik që të garantojë që çdo qytetar të mos ketë vonesa dhe ju e keni parë që gjatë muajit gusht jam munduar që të shkoj vetë në të gjitha pikat e kalimit kufitar dhe në gjitha pikat ku kam qenë jam informuar që nuk kemi probleme. Fiorella Beleshi, ADCNN. Zotë Ministër, a ka ndryshuar plani mbrojtjes fizike të kreut të SPAK dhe nëse po a ka patur kërcënime ndaj zotit Dumani? Faleminderit. Unë nuk dua që hidhet diçka në media dhe pastaj kjo gjë bëhet pjesë e lajmit të ditës dhe pastaj duhet vrapojmë gjithë për të sqaruar. E vërteta është krejtësisht ndryshe dhe duhet të garantoj jo vetëm prokurorët e SPAK, gjyqtarët, po çdo qytetar të këtij vendi që policia e shtetit është në detyrë për të garantuar që çdo kush të jetë i sigurt. Kështu që në këtë këndë vështrim kam komunikuar me drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit, të cilit i kam kërkuar që të marri kontakt edhe me zotin Dumani për të garantuar që policia e shtetit të bëjë detyrën, sikurse ne synojmë të garantojmë sigurinë publike të çdo qytetari, kemi përgjegjësinë maksimale për të garantuar sigurinë publike të çdo zyrtari të këtij shteti, i cili me punën e vet zbaton kushtetutën dhe ligjin dhe natyrshëm që t'jeni të sigurt që nuk do të mungojë në asnjë moment vëmendja e policisë shtetit dhe kujdesi i policisë shtetit, edhe nëse do të ketë, deri në momentin që flasim unë nuk jam informuar që të ketë një kërkesë ose le të kemi një problematik me atë që ju po thoni.
Zoti Balla, Exela Sheu Euronews Albania, për ta sqaruar pak edhe për opinionin publik, për të vazhduar edhe pyetjen e kolegës Beleshi, ka patur një kërkesë nga Zoti Dumani për mbrojtje më tepër, masat shtuar nga ana e policisë, apo keni kërkuar ju nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, masa shtesë për Zotin Dumani? Tani mirë kur nuk jemi, po kur jemi këtu, të pakën mos na deformoni atë që thash. Pra nuk kam informacion që të kemi një kërkesë për këtë, por në çdo rast ne edhe pse e dim që pjesa më e madhe e lajmeve që qarkullojnë nuk janë të vërteta, edhe kur lajmet nuk janë të vërteta, përsëri mundohemi që t'i verifikojmë dhe në rast se ka nevojë që lajmet e pavërteta të verifikohen, do vazhdojnë të verifikohen gjithmonë. Ju thash që në vlerësimin tim, pas komunikimit që kam pasur me drejtorin e përgjithshëm policisë, më rezulton që lajmi juaj ishte i pavërtetë. Zoti Ministër, Kryeministri Edi Rama nuk e ka përjashtuar mundësinë e ndryshimeve në kabinetin qeveritar, duke qenë se kjo i bie jetë mbledhja e fundit. A ka patur në një komunikim për ministrat që do të ndryshohet apo do të ruhet i njëjti standard, kush ikën dhe kush vjen e merr vesh në minutë të fundit? Unë jam tu për të komunikuar me ju mbi vendimarrjet e fundit të mbledhjes së qeverisë. Dhe do të ishte jo etike nga ana ime që në oborrin e Këshillit Ministrave të flas për vendimarrje të cilat, sikurse kryeministri ka qenë shumë i qartë, i takojnë asamblesë kombëtare të forcës time politike. Përshëndetje zoti ministër, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Në çfarë niveli është bashkëpunimi mes policisë së shtetit dhe prokurorisë, duke u referuar këtu zbardhjes së ngjarjeve, por edhe atyre që kanë kaluar dhe nuk janë zbardhur ende? Faleminderit për pyetjen, dua të them që bashkëpunimi, ju e dini që ne kemi disa institucione që dhe e para është që bashkëpunimi me prokurorinë e përgjithshme, edhe ju e keni parë, është shumë i mirë, kemi evidentuar në takimin tonë të parë, i cili do jetë një takim pothuajse i përmuajshëm me prokurorin e përgjithshëm për çështjet që lidhen me prokurorit e jurisdikcionit përgjithshëm, dhe këtu dua të nënvizoj dhe në fakt të falenderoj prokurorët e rrjeteve gjyqësore, të cilët në bashkëpunim me drejtoritë vendore të policisë kanë dokumentuar, po punojnë për dokumentuar dhe provuar para gjykatës të gjitha rastet që kemi pasur gjatë gushtit dhe korrikut për zjarrvënjet, dhe e vërteta është që rasti më i fundit ishte vendimi i gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë, i cila vendosi arrest me burg për personin e dyshuar, për cilin nuk kam asnjë dyshim se është ai personi që ka vënë zjarrin në mënyrë qëllimshme në Lezhë, por prezumimi pafajësisë është një drejtë e gjithë secilit, por e vërteta është që qoftë prokuria, qoftë gjykata, kanë disponuar, prokuria me kërkesë dhe gjykata me vendim për këtë rast. Po ashtu, dua të falenderoj prokurinë speciale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, me të cilët policia e shtetit punon në mënyrë të vazhdueshme, ditë dhe natë, në aksione dhe operacione të përbashkëta, në mënyrë që të garantojmë një goditje pa asnjë kompromis kundër të çdo lloj forme të krimit që mbulon kjo prokuri e posaçme. Kryesisht kundër krimit organizuar, kemi pasur gjatë ditëve të kaluar dhe në këto moment që flasim së bashku dhe pak momente më pas do të njeni me një operacion tjetër që është në vijim nga policia e shtetit për të goditur një grup të strukturuar kriminal mbi të cilin kemi dyshime se rëndojnë një sër veprash të rënda penale, të cilat lidhen me vrasje, rrëmbim personi, me vendosje të lëndëve shpërthyse. Mund t'ju them që kemi arritur të arrestojmë disa persona dhe të sekuestrojmë lëndë rrezikshme shpërthyse,
duke parandaluar disa ngjarje kriminale, sepse si që do të njoftoheni publikisht, vërteta është që aksionin fjalë për cilin referohem ka një vlerë të rëndësishme për të sqaruar dhe vepra tjera të rënda penale, sepse mendoj, ose le të themi, detyra e policisë shtetit dhe roli udhëheqës i ministrit brendshëm si ministria brenda cilës është policia e shtetit është dhe zbardhja një sër ngjarjesh të rënda kriminale që kanë ndodhur ndër vite. Natyrshëm që jemi fokusuar në parandalimin në ngjarjeve kriminale gjatë sezonit turistik dhe besoj që gjithë jeni dëshmitar të faktit që kemi arritur të parandalojmë gjatë gushtit një seri ngjarjesh kriminale dhe mos harroni kurrë që gushti ka qenë muaj kur ndërsa të gjithë kthehen në Shqipëri për pushime, edhe elementet kriminal e përdorin muaj ngusht për hesapet e tyre kriminale. Kështu që puna vion dhe ndërkohë që dua në fund të këtij komunikimi me ju, nëse nuk ka pyetje tjera, t'ju njoftoj që brenda ditës së premte ne do të kemi ministri brendshëm dhe ministria për arsimin dhe shkencën do të kenë një komunikim publik në 1 shtator lidhur me masat e reja të sigurisë në shkolla në kuadër të fillimit vitit të ri shkollor. Dua ta them që kemi punuar me intensitet gjatë gjithë muajit gusht me ekspertët më të mirë shqiptar dhe të huaj për të paraqitur dhe për të zbatuar prej datës 11 shtator një plan të ri dhe një paketë të re sigurie në shkolla. Për herë të parë do të kemi disa element që lidhen me perimetrat e sigurisë. Nuk është siguria në shkolla vetëm oborri i shkollës. Siguria në shkolla është përtej oborrit të shkollës. Lidhet me rrugët, lidhet me dyqanet, lidhet me çdo lloj forme të krimit, ku natyrshëm për mua objektiv kryesor mbetet lufta kundër shpërndarësve të lëndëve narkotike, të cilët nuk duhet dhe unë do bëj gjithçka që të mos guxojnë më t'i afrohen oborreve të shkollave dhe perimetrit sigurisë së shkollave në Shqipëri. Por nuk po zgjatem këtu sepse dua që të jetë, por ju ftoj që ta ndiqni me vëmendje pas dy ditësh gjithë këtë komunikim të rëndësishëm publik për sigurinë shkolla. Ajo që duhet i them çdo prindi, sigurisht jam dhe vet, dhe sigurisht edhe jeni dhe ju, që ne në Shqipëri kemi një fjalë që është besa dhe çdo familje shqiptare ja beson fëmijët e vet shtetit kur i çon në shkollë. Dhe unë do bëj ç'është e mundur që këtë besim të qytetarëve shqiptar, të prindërve shqiptar, tek policia dhe tek institucionet e tjera shtetërore, sepse është një rrjet institucione shtetërore të cilat janë përfshira në këtë paketë të re të sigurisë shkolla, ne do të bëjmë gjithçka që prindërit, ndërsa janë punë apo kudo tjetër, të jenë sigurt në që fëmijët e tyre shteti përkujdeset në mënyrën më të mirë të mundshme, sikur ata të ishin vetë aty duke u kujdesur për ta. Faleminderit dhe punë të mbarë.